nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste vijon të mbajë të njëjtën situatë, pra që listat janë 100% mbyllura, kanë bërë vetëm ndryshim të hersit nga 10.000 në 7.000, mund të ketë vot parapëlqyese. Ky version i tyre në vlerësimin ton i mban listat 100% të mbyllura, sepse llogaritë referuar zgjedhjeve të shkuara do thotë që nga kjo formule propozuar për tyre të prekeshin vetëm 4 apo 5 kandidat për deputet. Propozimi jon ka qenë që të eksplorojmë mundësin për të hapur në maksimum listat e kandidatëve për deputet. Sigurisht që për këtë kërkohet konsensus,